Që fillim dua të them që bab të dua shumë, por sot jam fokusuar tek marrëdhënia që kam unë me motrat dhe mamin. Është një marrëdhënie shumë e ngushtë që sa më shumë rritemi dhe vitet kalojnë aq më e ngushtë bëhet ajo dhe nga ana tjetër dua të flas pak për realitetin që e hasim të gjithë që është i vështirë të qenurit një femër, sidomos në biznes apo në një shoqëri maskiliste, dua ta themi këtë. Dhe ato kanë qenë shtysa për të vazhduar dhe për të ndjekur qoftë pasionet, qoftë punën, apo çfarë unë kam dashur të arri. Pa to, pa dyshim nuk do isha dot këtu dhe gjithmonë marë shëmbullin e mamit që pavarësisht çdo zgjedhje që kam bërë në jetë, e ka ditur që kam dashur të shkoj diku dhe e ka besuar, qoftë edhe qorrazi, ndonjëherë ajo që biseduam çfarë, që prindërit janë ata të parë që thonë, "Ok, kujdes, ndoshta duhet të ndalosh, duhet të stoposh." Gjithmonë ka besuar dhe mendoj që rolet të tilla femërore, të pasurit sidomos në shtëpi janë shumë të rëndësishme sepse nga familja buron çdo gjë. Un kam pasur rastin që kam qenë e bullizuar deri diku në shkollë, në shoqëri, me pasionet që kam dashur të bëj, me faktin që njëherë nuk isha aq vigjilente në shkollë, sepse më duhet të ndiqja edhe punët më pas, ndoshta duhet të isha edhe deri në 3 të mëngjesit zgjuar dhe ndoshta nuk isha aq e vëmendshme në lëndë të caktuara, por gjithë ky bullizim apo gjithë kjo barë që ndoshta më vinte nga shoqëria, më motivonte sepse drita ime ishin familja edhe motivimi për të ecur përpara, për të bërë atë që unë gjithmonë kam dashur. Kështu që si thuash, nëse kam një krenari shumë të madhe, kam padyshim familjen edhe rolin kryesor të femrave të jetës time që janë mami dhe motrat. Faleminderit shumë. Po këto fotografi? Desha të ndalem këtu, jo pa qëllim. Në fillimet e mia, rreth moshës 14-15 vjeç, atëherë kur unë vendosa të hap blogun, ku në Shqipëri nuk njihej shumë çfarë ishte blog, rrjetet sociale, online-i, unë isha shumë e qartë që doja të isha një modele dhe fashion designer. Dhe ja ku jemi tani, unë në industrinë e ushqimit. Isha shumë e qartë dhe këtu janë disa foto. Fotoja e parë është lançimi i blogu të aso kohë Kiki's Book of Dreams, edhe mua të gjithë njërët më thrasin Kiki dhe i quajta këtë platformë libri i ëndrave të mia për të ndarë të gjitha pasionet. Edhe sot e kësaj dite është online, sepse unë preferoj që njerëzit të futen, të kërkojnë dhe të shohin që Kristi që është këtu sot, ka kaluar gjithë këtë rrugtimin e bukur edhe të vështirë dhe e ka ndarë me publikun e saj. Nga ana tjetër pastaj kam një sfilat mode që kam realizuar aso kohë në klasë të 8, me veshjet, me materialet të ricikluara dhe punë her pasere që bëja si modele. Thelbi është që isha aq e bindur që do isha në këtë industri, sa që edhe sikur të më thoshte dikush që nuk do jesh, thoja jo nuk të besoj dhe e vë dorën në zjarr. Po çështja është që ndonjëherë jetën duhet ta marrësh pak më lehtë dhe duhet ta shijosh dhe ta jetosh ashtu siç të vjen. Dhe rastësisht në mes modës, gjithë këtyre projekteve, ajo dashuria për ushqimin që buron pak gjenetikisht dhe nga familja, mua më doli dhe mjaftoi një postim pastaj që ishte një recetë që të kthehej rrugtimi i jetës time. Ok, dhe ja ku jemi. Po, dhe ja ku jemi. Ka e gjëja që unë dashuroj të bëj 24 orë, që është pjesa e të qënurit online me publikun që më ndjek, dhe gjithashtu pjesa e ushqimit që është zhvilluar më tej. Tek treshja e parë e fotove është një projekt ku në fillimet e mia me brandin Kikilishës më kontaktoi një nga kompanitë më të mëdha telefonike në Shqipëri dhe kishin një projekt të madh që ishte bëje me gjithë zemër. Pra kishin nga i gjithë tregu i Shqipërisë kishin zgjedhur vetëm 3 veta, ku unë isha një ndër këto 3 veta, për të ndarë pasionin tim të madh me të gjithë publikun dhe ka qenë një dorë shumë e madhe që mua më është dhënë sepse përpos reklamës unë isha 3 muaj në çdo cep të Shqipërisë. Mund më shije në rrugë, në televizionet e mëdhaja dhe deri diku kanë qenë padyshim suportues të asaj që unë bëj. Nga ana tjetër kështu filloi edhe dëshira ime për të eksploruar formula të caktuara që njerëzit sot mund t'i porosisin, deri më tani vetëm në Shqipëri, po dua shumë që të futem edhe në Kosovë. Për Kosovën. Po, fotoja e fundit janë biskotat me fistik dhe boronicë që po bëjnë nami në Shqipëri dhe kam shumë kërkesa dhe në Kosovë. Na ke sjell apo jo? Nuk ju kam sjell, por do t'ju bëj më vonë një surprizë.
dhe kjo si thua është një nga linjat kryesore që unë jam fokusuar për momentin ku dua ta zgjeroj jo vetëm në Kosovë që është plani i parë, sepse mendoj që duhet jem patjetër këtu dhe nga kërkesa, por pse jo dhe në Europë. Kështu që tani jam në atë fazën e gërmimit të materialeve dhe punës së poshtme derisa të dalin në Dhe kur ka qenë ai një muaj ishi që ke thonë, po dua të tërhiqem, në çfarë faze, në çfarë momenti? Ka qenë më përpara gjithë këtyre fotove, ka qenë në fazat e mia të hershme, atyre kur unë vendosa që të gjithë burimet e mia financiare do të varen nga ky aktivitet. Dhe është shumë e rëndësishme që nëse do jesh 100% për të bërë biznes, duhet të jesh 100%. Nuk mund të jesh 8 orë në punë, të bësh edhe një punë part-time dhe pastaj t'ia lësh kohën ndoshta asaj gjës që ti do të bësh. Dhe në momentin që unë fitoja financiarisht të gjithë të ardhurat e mia nga biznesi dhe në atë moment unë isha drejt falimentit, si mund thuash, ai ka qenë një mujorsh që e pash vetë shumë poshtë, po më çoi lart. Okej. Okay. Si po të duket ideja? Është për të golden idea? Më fal. A është për të golden idea? Jo, kja i te kalon ato, sepse veç është projekt i cili funksionon. Ne duhet të ndihmojmë start-upat atë, ja, dorën e parë që në start. Mendoj që kjo nuk ka nevojë më. Do duhet një pikë dek më vete. Kjo që... do më tepër treg tani sepse është produkt i gatshëm dhe besoj që Kosova është një hapësirë i cili mund të thon një gjë të tillë. U gutem me foto pak se s'u dash me qit me shku si startup. Jo, unë besoj jam në atë fazën që dua shumë të futem në Kosovë, gjithmonë një treg i ri deri diku duhen bërë ato studimet e tregut që dihet kaq shumë, por besoj që shumë shpejt, duke qenë edhe nga kërkesat e njerëzve, do jemi me resurset e duhura. Kështu që pse jo një bisedë pas edhe mund ta bëjmë. Kështu lidhen urat komunikuese. Okej, okay, faleminderit. Sam takojnë mu 10% apo? Po po. 10% janë të mia. U kry puna. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë Kristi, kënaqësi që të kemi këtu. Të urojmë shumë suksese. Kënaqësi sa herë dëgjojmë të rinj dhe të reja të cilët kanë iniciativa të tilla dhe janë duke ecur me këmbët e veta, e jo që duan peshkun e gatshëm, siç tha Shaqiri.